unë nuk e di si është presioni, nuk kom pa asnjëherë presion, nuk di si duket ai, deputeti i ti, mbrom, thoi ke kemi presion të papar ndaj qeverisë për çështjen e manastirit dhe çanit dhe asjet. Çe po, tash diçka që zoti Mulliçaj s'po di ka. Tash është mirë që ka qenë pas ka përzier strategji qeveria. Se dhe deputeti. Mirë, dhe unë vetë po thon. Me deputeti ka drejt ta ketë edhe mendimin personal. Po, nuk jam të thonë ne, unë vetëm po thon se kjo nuk është punë informata, kjo është puna si mendimi i blerimit. Kur ti hen aty në ato konstruktet, ti shë vetëm kështu. Edhe masnej ty thojnë, është e zezë, ti thua është e zezë. Dhe blerimi, unë për e thëmë, për mushqiru për kritikës që ka ndaj neve, s'na kem kritika tjera ma interesante me nabo. Po. I shkon mirë mikqyrë emisionet vetë. I shkon mirë mikqyrë emisionet vetë. I shkon mirë mikqyrë emisionet vetë dhe me pa me thonë, ue, PSD-ja ka thonë që dialogu ka me vazhdu. PSD-ja ka thonë që këta kanë mi zbatu marveqet e vjetra. PSD-ja ka thonë që s'ka me pas kusht në dialog. PSD-ja ka thonë që kanë me zbatu marveqet e energji. Në mpytje për blerimin është a nuk gjete asë gjë, konkretën kritikën e PSD-s në kuadrë të këti procesi edhe ashtu publikisht shumë të kritikua? Jo, vetëm ja gjohë konkretët, si shme duke të mu, është që ajo farë avazi i vjetër i refuzimit të përgjithë shumë gjithë shka shka është u bo, jo vetëm për kësaj qeveri, po kjo është një varë mencije që Zoti Bulliqa e din shumë mirë, se ka qenë, si me thonë, një varë spin doktori aty në vetë vendose një 15 vjetë, na pat lëllë. Të refuzu gjithë shka vish kështu përse, vish për hatër të refuzimit të refuzoj. E tash ke kemi një farë problemi se politika o mirë besim kushtrim. Edhe tash na të gjatë, e kon dalash, ja që tash dalash, e kur del tash me kësi farë, si më thonë, qëndrime politike pa na informat të re, e që janë vish reciklim. Jo, informatat jo është procesi duke ndodhër. Po, për informatat, që se thire, zotë më liqa i ndarë, po... Unë nuk më dhe ndarë se nuk e pa që parlamentare. A pas ka burime tjera, zoti? Jo, unë besoj...